Radio Kosova. Për një botë më të mirë. Përshëndetje për të gjithë juve të nderuar dëgjues dhe mirë se po takohemi bashkë në edicionin e radhës të emisionit për një botë më të mirë. Nuk shkuan shumë ditë, pra 17 shkurti, ka pak ditë që na shkoi e që ne festuam 15 vjetorin e pavarësisë së Kosovës në kuadër të cilës fest u organizuan shumë aktivitete. E në kuadër të shumë aktiviteteve, neve kemi vendosur të flasim për një aktivitet që është mbajtur me 16 shkurt, pra në vigjilje të pavarësisë së Kosovës, është fjala për ekspoziten e 6 fotografëve që vinë nga shtetet të ndryshme, janë shqiptarë natyrisht, por të cilët kanë organizuar një ekspozit fantastike ku simbol kishte Shqiponjen, por e veçanta e gjithë kësaj ekspozite është se fotografitë e prezantuara janë realizuar në Spanjë, pikrisht në shtetin që ende zyrtarisht nuk e ka njohur Republikën e Kosovës. Është shtet në EU, por edhe ne pretendojmë natyrisht të shkojmë atje, por ata nuk na kanë pranuar, është çështje tyre, mirë po ne, domethënë, bëjmë apel edhe punojmë në vazhdimësi që edhe ky shtet të na njohë, sepse nuk ka pse mos na njeh. Mishtemi të nderuar në studio për të folur për këtë ekspozitë edhe për gjithë ecurinë e saj, neve kemi ftuar njërin nga autoret e kësaj ekspozite, zotri Sevdail Sulejmanin, me të cilin gjithsesi do të flasim për shumë çkaret kësaj ekspozite, se si u lindi ideja të organizohet kjo ekspozit apo të shkot atje dhe të merren ato fotografi, kush ishte ideator, e për shumë çka tjetër neve do të flasim në vazhdim të emisionit. Zotri Sulejmani, faleminderit shumë që ndatë kohën dhe jeni sot misafir në emisionin për një botë më të mirë. Lume, faleminderit për ftesën, është kënaqësi të jem në programin tuaj. Cili ishte qëllimi i prezantimit të kësaj ekspozite, pra që i njoftuam dëgjuesit se është mbajtë në vigjilje të pavarësisë së Kosovës, por që fotografit janë shkrepur në Spanjë? Qëllimi apo mesazhi i ekspozitës ishte që të bëjmë një hap të vogël, sado simbolik, që Spanja të njeh Republikën e Kosovës si shtet i pavarur. Ideja na lindi derisa ishim në Spanjë, një ekspeditë që e realizuam atje, pasi kishim një mike spanjolle e cila e bëri organizimin dhe gjithë pikat ku ne fotografuam. Mirë po, gjatë ndenjave, gjatë bisedave, lindi ideja mes miqve që çfarë mund të bëjmë nga kjo, për shkak se pritja, gjithçka në Spanjë kaloi shumë miqësore dhe ishte diçka vërtet e veçantë. Do të dalemi pak këtu, por gjithsesi do të kthehemi prapë tek realizimi fotografive. Zyrtarisht, Spanja nuk e njeh Republikën e Kosovës. Nga ana tjetër, nuk është se nuk don, sepse edhe gjatë luftës së Kosovës, Spanja ka pranuar refugjat nga ky vend. Por tani është kjo krejt çështje politike. Na flisni pak për mikpritjen e qytetarëve spanjoll. A dinin ata për Kosovën? Çka kujtoni nga ajo kohë? Nga kontaktet që kishim me vendasit, do më thonë gjatë udhimeve, lëvizjeve tona në për pikat ku fotografonim, ishim zakonisht në natyrë, mirë po kishim edhe kontaktet si me ata që na udhëhecin, si me njerëzit që takonim gjatë rrugës apo gjatë ndenjave të tjera të darkës, drekës, ku t'jun. Spanjolët janë njerëz shumë mikpritës, kanë një huri edhe mbi Kosovën, mirë po kur është pyetje të kjo njohja apo jo, kjo është qështje politike e cila ka të baj me problemet e saj të Spanjës edhe për para, po sidomos gjatë viteve të fundit që ka pas me
pjesën e Barcelonës apo Katalanjën, se s'gaboj, e të përton të njohja, edhe pse Spanja në pështetë Kosovën, ose ka qenë aktive në shumë sfera në Kosovë, sikur edhe përmes këforit që ka dhënë angazhimin e saj, mirë po, është të përton problemi saj politik i saj i mbrendshëm, po që reflektohet pasta edhe në politikën e jashtme. Mirë po, këtu ndoshta duhet të bëjnë edhe ne, si Kosovar, si Shqiptar, të bëjmë shumë më tepër që të promovojmë si kulturën tonë, si gjithçka që kemi që na lidh neve me Spanjën, po edhe sigurisht kontaktet që mund të jenë të lidhura përmes njerëzve të kulturës apo të sferave tjera që jetojnë në Spanjë, sepse ka shumë shqiptarë që jetojnë dhe veprojnë edhe janë të njohur në sferat të ndryshme edhe në Spanjë, Madrid apo Barcelona, so, gjithka. Ne, nëse dëshirojmë, do me thënë, që të përqojmë një mesaj, apo në fakt të kontribuojmë sa do pak tek politikë bërja spanjole për ta njohur Republikën e Kosovës, a kemi qasje? A është e mundur, do me thënë, që të deportohet tek ata njerëz? Po, sigur e përmendat ma herë, sigurisht qasja me e mirë do të ishte përmes njerëzve tanë që jetojnë dhe veprojnë në Spanjë, po. Ose për shembull përmes shkëmbimeve me spanjole apo shqiptare, sferave të ndryshme, sigurisht në arsim, kulturë, aty ku është mundësi sport, ku do të lidhej të tipe i mundësia, sikur edhe diplomacia, sigurisht, po dhe të shfrizon edhe kanale tjera, për shembull Shqipëria është ka ambasadën e saj atje, diplomatinë e saj, ka spanjollët kanë Shqipëri gjithashtu prezencën e tyre, pra të shfrizon të gjitha mundësitë, bile të bisedohet, bile të provohet, të lidhen miqësi tjera, të prezentohet këtë problemi ynë ose të shira jonë, pra për të futur në EU, si dhe dëshira jonë që ne jemi pro europian, edhe takojmë edhe vlerave dhe gjithçka që është në Evropë. Ne natyrisht se do t'i falenderojmë popullin spanjoll për mikpritjen edhe për cilëtërsinë e tyre, do më thanë që e kanë. Politika është krejt diçka tjetër pastaj. Por me këtë ekspozit, zotri Sulejmani, si me ndoni ju të arrini tek politik bërësit spanjoll për të apeluar sa i përket njohjes së shtetit më të ri të Republikës së Kosovës? A e keni menduar një gjë të tillë? Ndoshta ne nuk kemi futur aq shpejt, sepse jemi të vendishëm që ne nuk mund të bëjmë shumë. Mm-hmm. Ndoshta dhe është më tepër utopi, është dëshirë, është mirë po thjesht nga dëshira, gjatë në qëndrimit tonë atje, lindi kjo dëshira dhe ne menduam që edhe nëse është një pikë ujë, ndeti e mjafton që qëllimin tonë ta realizojmë. Ta realizojmë atë ekspozit duke të reguar kulturën tonë, do më thonë dëshirën tonë ndaj vlerave spanjole, vizitave, po edhe me njerëzit që takuam atje, dëshirën ja ofshprehëm që të vinë ata, të vizitojnë Kosovën, njëjtë, t'i ofrojmë edhe ne mikpritje, ma tepër, ndoshta na e kena shumë të vështirë të bëjmë. Mirë po, çdo hap është i mirësuar dhe është drejt një qëllimi, se ne nuk presim diçka të jashtëzakonshme nga jo. Pastaj dëshira është që kjo ekspozit të vazhdojë rrugtimin edhe në Tiranë, do të thonë të ekspozojnë këto. Edhe në Tiranë, edhe të përfason nga fotografët, sepse ne jemi grup nga fotografët e gjithë trevave shqiptare. Në grupin tonë kemi nga gjitha trevat, Maqedoni, Shqipëri, Kosovë, diasporë dhe gjithka ka jemi në shqiptarë të shpërndarë. Thatë që i keni bërë ftes popullit spanjol që ta vizitojë Republikën e Kosovës, cila ishte përgjigje atyre? Ato dhe të bajnë shumë e dëshirë, se dhe të janë kurios të njohën bukurit tona, pastaj përmes fotografive që ne në rrjetet sociale apo në grupet që kemi të formuara, janë profesionale, janë
të mirë mbajtura. Kan pa edhe fotografin që ne i bëjmë edhe në vendet tona, në vendet shqiptare. Pastaj ata fotografët sidomos, po edhe qytetarët tjerë, kur jo tregojmë fotografit vendin tonë, natyrën, sepse ne të fotografët e jetës e egrë, në përgjithësi prezentojmë natyrën, tanë bukurit natyrore të Shqipërisë, të Kosovës, Macedonisë, gjitha të reva shqiptare, Malci, ata i fascinonë, si kur edhe të Luginës, do më thonë, dashamirët e natyrës edhe të jetës e egrë, janë të gatshëm çdo moment të udhtojnë edhe Kosovën, Shqipërinë, këta, ta njohin bukurin tonë, ta njohin kulturën tonë, ta njohin ushqimin tonë, do më thonë, njerëzit e fotografisë të jetës e egrë, do më thonë, përveç natyrës, zgjoqve, apo shpendve, apo kafshve në përgjithësi, kanë edhe dëshirën gjithmonë të njohin njerëz të re, të njohin vise të reja, kultura të reja, janë njerëz të hapër, do më thonë, taj botës. Tham se ekspozita ka pas simbol Shqiponian. Pse? Ekspozita ka pas, do më thonë edhe qëllimi i udhëtimit tonë ka qenë fotografimi i Shqiponjës së maleve, që është simboli i flamurit tonë, do më thonë simboli i Shqiptarve. Mirë po, nuk ka qenë e vetëmja, ne kemi fotografuar dhe një Shqiponjë shumë dveçantë, Shqiponjën Boneli, e cila mendohet që janë 2000 ekzemplar që ekzistojnë në gjithë të globin, Shqiponjë madhështore, po qëllimi pse pikrisht Shqiponja, përshak se Shqiponja, ne identifikohemi ne me te. Në ekspozit, dikush më pyeti, thot, ka dhe në Spanjë Shqiponja jonë, dhe i them po, e pyetëm tha që jam Shqiptare, po jetoj në Spanjë. Do të thonë, edhe Shqiponja, thot jam Shqiptare, por jetoj në Spanjë. Edhe ato duhet ta dëgjojnë politikë bërë si të Spanjol. Gjithësësi. Pak shako, Zotri Sulejmani, juve që nga viti 2005 vizitoni vendet të ndryshme, pastaj organizoni ekspedita të ndryshme, naturisht me fotograf pasionant si qieni ju. Ju lutem na thuani se çka e dallon këtë ekspedit nga ekspeditat tjera që keni pas? Po ndoshta pikrisht, sidomos për mua, unë edhe pse nga viti 2005 jam mahte, edhe pse përpara kam fotografuar, po nga viti 2005 deri në vitin e 20 fotografinë kam bën individuale, do më thonë kam udhëtuar, kam ecur Spanjën, kam vizituar me disa herë, do më thonë mendoj që në gjitha pjesë të Spanjës kam qëndruar një herë. Kam bo udhëtime dhe fotografi individuale, sidomos natyrës. Rastësisht ndodhi që unë jofa me këtë grupin e jetës egrë të shqiptarve, në vitin e kaluar dhe fillu me ekspeditën e parë në Kenya. E këtu më morën në qafë këta dhe më lidhën me këtë loj fotografie. E veçanta ishte pikrisht në Spanjë, edhe pse para se të mrinim në Spanjë, të fillonim fotografimi, unë ose grupi nuk e kishte idejnë të bënd të këtë ekspozit për vigjiljen apo për festën e pavarësisë të Kosovës. Kjo idejë në lindi atje, po qëllimi ka qenë gjithmonë fotografimi i Shqiponjës së maleve. Tamam, kjo ishte ajo që na tërhoqi. Pastaj kishme një mike në Janinën, një mike në Spanjole, e cila na ftoi edhe na premtoi që do ta fotografojmë edhe do ta kemi para objektivit këtë lloj Shqiponje. A kishte shpend tjerë të rallë që nuk keni hasur në vende tjera? Pe shpendve tjerë, do më thonë, ishen shpend zakonshëm që shohim gjithkohon, ja zakonisht bukur, po e veçante ishte pastaj kjo Shqiponja Boneli. Do më thonë, këte gjithë shka ishmi nga grupi, e këshemi fotografuar edhe parë, për herë të parë. Do të jetë Spanja e fundit, apo mendoni që të vizitoni edhe vendet tjera që nuk e ka njohur Kosovën dhe të përqoni një apel të til edhe të ato tjera vende? Po, në programin tonë kemi
ekspeditën e radhës që kemi, që të zbëlloj ende, se ku është, po sigurisht do të jemi edhe në vende tjera që nuk e ka njoft Kosovën, sigurisht ne do të përpiqemi edhe në vende tjera të bëjmë një të provojmë të përsëqojmë një mesazh, sikur që kemi bërë edhe për me miqtë tonë nga Shqipëria për mbrojtjen e ambientit edhe në veçanti për lumin vjosa. Do të thonë, ne nuk do të bëjmë vetëm për pavarësinë e Kosovës, njohen nga shtetet që nuk e njohen, po do të bëjmë, do të mundohemi të përqojmë mesazhe edhe kur është në pyetje, e ruajtje e ambientit, e rezervateve, e habitateve të shpendve, ose të jetës e egrë në veçanti. Të ndëruar miq, ekspozita e organizuar nga fotografët shqiptar, si që thamë, ku prezentuan fotografi të shkrepura në shtetin e Spanjës, më konkretisht në Valencia, është vizituar jashtëzakonisht shumë nga qytetarët. Por për të gjithë juve që nuk keni pas rastin të jeni prezent në këtë ekspozit, gjithsesi do të kërkoj nga Zotri Sulejmani që të na tregoj, edhe që tregoj naturisht edhe juve, se cilat ishin fotografit që e karakterizuan ekspozitën e organizuar në vijilje të 15 vjetorit të pavarësisë. Me papjen e ekspozitës kam qenë vërtet i lumtur nga ardhja e miqve edhe dashamirëve të fotografisë, të artit, të jetës e egër. Në këtë rast duhet përshëndes çdo njerin veç a veç për prezencën, do të përshëndes edhe veçanarisht edhe mbështetjen që kam pas nga miqtë këtu në Prishtinë, se pa ndihmën dhe pa mbështetjen e tyre do të ishte pa mundshme ta realizoja këtë ekspozit nga Larësia, nga Zvicra. Mirë po, nuk ka mungun nga askush dëshira, mbështetja, në çdo formë. Këtu do të përmendje që përfaqësimi në këtë ekspozit është nga 6 fotograf, janë prezentuar me nga 2 fotografi, se cili është Jetmir Troshani, shkodroni që jeton në New York, është Rushdi Ibrahimi që jeton në Bazel të Zvicrës, është Refik Ibrahimi që jeton në Itali, është Arben Berisha që jeton në Zvicrë, dhe në veçanti për përmend edhe njëherë të Vebi Sulejmanin, i cili e mori përsi për organizimin e printimit dhe përqorjes fotografive të shtypëra në ekspozit. Faleminderit që Vebi, sepse pandimën e se cilit nuk të mund të realizoj, përshak se ekspozita, sikur edhe ekspeditat që i bëjmë ne, janë gjithmonë me të financuar vetanak nga ne. Domthon, është shumë vështirë gjejmë dikush që na sponsorizon apo na ndihmon në një mënyrë financiare. Pastaj përpos shqiponjës të maleve, ishmi të prezentuar edhe me disa fotografi të shqiponjës Bonelli, sidomos një nga fotografit shumë bukra e cila është shkrepër me rrezet e fundit të perëndimit të diellit. Pastaj kemi edhe nga të jemi të forcuar edhe me zoq të më pak ekskluziv, po gjithashtu shumë të bukur, sikur që është Trishtili, sikur që është Qukapiku edhe disa të tjerë, të cilët nëse i vizitoni do të keni mundësi edhe të njihni, për shkak se janë edhe të përshkruar nga në fund të fotografisë. Zotë Sulejmani, unë po ju falenderoj jashtëzakonisht shumë që ndatë kohën dhe ndatë gjitha këto informacione me dëgjuesit e Radio Kosovës, dhe njëkohësisht po ju falenderoj edhe juve edhe gjithë kolegët tuaj që punoni në vazhdimësi edhe në forma të ndryshme përpiqeni që të kontriboni për shtetin ton, pra Republikën e Kosovës. Faleminderit edhe nga unë, Elume, që është hera e dytë që jam musafir te ty. Po një faleminderim i veçantë do ta bëj edhe për Radio Televizion e Kosovës, që na dha mundësinë ta përqojmë këtë mesazh edhe përmes medjave edhe përmes zërit të radios. Faleminderit shumë.
Të ndëruar miq, me neve në studio ishte Sevdail Sulejmani, fotografi pasionant, me të cilin biseduam pikrisht për ekspozitën e realizuar në vigjilje të 15 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, e që nuk ishte i vetmi, ai erdhi edhe me 5 shokë të tjerë, ku nga 6 fotografë, të gjithë të interesuarët edhe ata që patën mundësi të vizitojnë ekspozitën, patën mundësi të shohin 12 fotografi të realizuara në Spanjë, e ripërsërisim në shtetin i cili nuk e ka njohur Republika në Kosovës, edhe që i bëjmë thirrje ta bëjnë një gjë të tillë sa më shpejt që është e mundur, sepse nuk humb asgjë, vetëm fiton miq. Këtu po ndahemi miq të nderuar, duke falemnderuar edhe juve për vëmendjen, ju ftoj të vazhdoni të shoqëroheni edhe më tej me programin e Radio Kosovës në vazhdim. Bashkë miru të qofshim në emisionin e radhës.